Përshëndetje sërish të nderuar teleshikues të News 24, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ që do ta nisim me një lajm të minutës së fundit. Pak ditë pas marrjes së detyrës, ministri i Drejtësisë Gazmend Bardhi ka zbuluar se 300 byzylyk elektronik që përdoren për mbikëqyrjen e personave në konflikt me ligjin padrejtësisht mbaheshin nga kompania që ofronte shërbimin në një kohë që rezultojnë të jenë pronë e digasterit të drejtësisë. News 24 ka zbardhur shkresën e Bardhit drejtuar kompanisë, së cilës i lë 72 orë kohë për t'i dorëzuar këto pajisje, ndërsa ngrihen edhe dyshime të forta për cilësinë e tyre dhe sistemit të instaluar. Një informacion i klasifikuar i mbërritur në zyrën e Ministrit të Drejtësisë, lidhur me problematikën që ishte hasur me bizylykët elektronik, të cilët përdoren për monitorimin e personave në konflikt me ligjin, ka vënë në lëvizje institucionin. Nga verifikimet lidhur me shqetësimin e ngritur, Ministri Gazmend Bardhi është vënë në dieni të faktit se 300 byzylyk elektronik të blerë sipas një kontrate të shkurtit 2017 nga kompania që ofron shërbimin e mbikëqyrjes nuk ndodheshin në dikasterin e drejtësisë. Ministri është informuar se pajisjet ishin lënë në administrim kompanisë, ndryshe nga sa parashikohej në kontratë. Në këto kushte krahas kërkesës që Bardhi u bëri institucioneve për verifikimin e tenderave për blerjen e këtyre pajisjeve, kërkoi edhe shpjegime nga kompania përse byzylykët nuk ishin dorëzuar ministrisë, sikurse parashikohej në marrëveshjen e lidhur. Ndaj përmes një letre të ditëve të fundit, ministri Bardhi jep ultimatum kompanisë që brenda afatit prej 72 orësh t'i rikthej pajisjet, të cilat sipas tij mbahen padrejtësisht nga Bashkimi i Operatorëve Ekonomik. Pajisjet janë në pronësi të Ministrisë së Drejtësisë, janë aset institucional dhe mbahen në ruajtje prej saj. Sipas legjislacionit në fuqi, administrimi i mallrave nga ana juaj mund të sjellë pasoja të rënda për interesat e ministrisë, për shkak se pajisjet mund të humbasin, dëmtohen apo të përdoren për qëllime të tjera. Në letrën në fjalë bie në sy fakti se kompania përgjatë muajit korrik i ka dorëzuar ministrisë 76 byzylyk, në një kohë që duhet të ishin 222 të tillë, çka ngre dyshime të forta për ekzistencën e tyre. Nëse mallrat ekzistojnë vërtet në cilësinë dhe sasinë e kontraktuar, atëherë cila është arsyeja që ju nuk e zbatoni ende kërkesën tonë për të na rikthyer mallin që posedoni në kundërshtim me ligjin? Më poshtë ministri hedh dyshime lidhur me cilësinë e pajisjeve elektronike dhe pasojat që mund të shkaktohen për këtë fakt. Ngjarjet e ndodhura kohët e fundit dhe për të cilat jeni njoftuar me shkresë të veçantë, na kryen dyshimin se byzylykët dhe sistemi nuk janë sipas specifikimeve teknike në kontratë. Pavarësisht kërkesës së ministrisë, kompania ende nuk ka kthyer një përgjigje zyrtare, ndërkohë që aktualisht referuar shifrave zyrtare rezulton se të paktën 80 persona të dyshuar për vepra të ndryshme penale janë në mbikëqyrje elektronike. Kemi dhe një tjetër lajm të minutës së fundit, në fakt për t'ju bërë me dije në këto momente ku kalojmë në Bulqiz, një pjesë e rrugës që lidh Minjerën me qytetin e Bulqizës është shembur në një gjatësi prej 50 metrash. Këto janë pamjet ekskluzive që ju vinë në këto momente dhe i shihni në ekranet tuaja. Kjo është një grop e madhe prej 50 metrash dhe me një thellësi prej gati 7 metrash. Gazetari ynë në këtë zonë, Enver Doçi, na informon se është fundosur pjesa e rrugës që lidh Bulqizën me zonën D të Minjerës, ndërkohë që mësohet gjithashtu se në brendësi të Minjerës ka rënë edhe një mikrobus dhe një barak që shërbente për qëndrimin e punonjësve gjatë pushimit, të cilët në momentin e ngjarjes kanë qenë pa njerëz. Do të lidhemi në këto momente me kolegun ton në Bulqiz, Enver Doçi, për të marrë të tjera detaje. Enver, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, cilat janë detajet e fundit? Sot në orë e parë të njësit në rrugën që lidhë Bulqizën me zonën dhe, që ati shkën në rrës 3.000 milator që shkën zë ditë në të rrugë, ka fundosur një pjesë e rrugës në zonën e parë që i përket zonës dhe në Bulqizë. Kjo fundosja ka ndodhur në orë e parë të njësit, ati ka qenë një mikrobus dhe një baraka, që pushonin në punëvojësit, ku bënin pushim, pushonin në barak ose në mikrobus. Si kur shikoj dhe nga pamje si një mikrobus, dhe baraka nuk kanë në gjunë, nuk duken fare. Ati nuk është herë e parë që ndodh ky fenomen, që da kemi komunikuar dhe me specialistët e zonës, që në përtesin zonës dhe, ka shumë rastet të tilla që ndodh ky fenomen, asia është që
kur dihet bujqiza është mënyra dhe e poshtë është një dëshlik që është mund të themi mos shfrytzuar pa kriter dhe kjo ka si pasojë e humbjes së pjesës së rrugës. Në një herë policia ka mbritur në vendngjarje dhe po monitoron zonën që faktikisht janë bllokuar dhe makinat e kromit sot që ngartojnë krom nga zona D drejt Durrësit nuk punohet për të transportuar krom nga minjera e bujqizës drejt Durrësit që i përket zonës D. Dhe tani prapë kam komunikuar me një specialist që ka qenë në vendngjarje. Ai sa ka dhe vatra të tjera, ka shenja për vatra të tjera dhe përfundosje të pjesës së rrugës. Përsëri nuk kena besim që të kajnë më në këtë segment rrugë, për arsye që ka vatra të tjera të fundosjes të kësaj rrugë. Këto janë të zonat paraprake nga bujqiza. Enver, mikrobuzi është nxjerr nga gropa ku ka rënë apo është akoma i fundosur dhe i mbuluar me dhe? Si për në damosi, për asë mikrobuzi dhe asë baraka nuk kanë në gjumë, të jenë të fundosur dhe 7 metra të si. Nuk e kanë nxjerr fare, dhe nuk punohet për të nxjerr, se nuk i nxjerr në dot, se ati ka dhe vatra tjera, tani punohen, që mos ketë vatra tjera, po mos ketë vatra të tjera e shëndje, atëherë mund të për të nxjerr mikrobuzin ose barakën nga gërmatat ose më famin që inertet që i mbuluan. E qartë, a kemi një ide paraprake se nga se ka ardhur kjo rëshqitje dhe edhe kjo fundosje e tokës në këtë zonë? Tani që ka ardhur si pasojë se si pas specialistëve të tjerës së bujqizës, ka është shfrytzuar komplet, ndoshta ata në shfrytëzime pa kritere, një pjesë e poshtme e galerive dhe si është dëshlik poshtë, dhe mund të thamë që është një si rreth 3-4 metra që vish me tokën që mund ketë një lartësi, atëherë ajo ka bërë një fundosje në një herë që nuk ka patur bazament. Si ato specialistët shprehen që janë shfrytzuar kolonat e minjerës pa kritere dhe prandaj ka ardhur kjo si pasojë e fundosjes së kësaj pjesë rrugë. Enver, dhe një pyetje lutem, a janë marrë masa që deri në momentin që flasim të mos ketë persona në ambientet afër kësaj grope që është krijuar pra për të mos rrezikuar jetë njerëzish? Tani policia në një herë posa ka marrë informacionin ka shkuar në vendngjarje dhe ka rrethuar zonën dhe aty ka marrë dhe ka komunikuar dhe me specialistë të minjerës dhe mos të nuk do të jenë as makinat që të transportojnë dorë dhe as punojnë që shkon në minjerët e zonës zotë që për të vajtur pa u siguruar që nuk ka probleme. Se aty nga çdo moment aty ka disa vatra, se vatra quhen to që për shembull ka rëshqitje dhe fundosje toke. Nuk është vetëm ajo vend që ka fundos, por ka edhe shenja tjera në këtë pjesë rrugë që po japin shenja për fundosje. E qartë. Enver, të falenderoj për të gjitha informacionet, në të pasur të reja, kërko patjetër linjën. Falenderoj dhe juve. Pra ishte ky lajmi minutës së fundit që u përcollëm, ku është fundosur një pjesë e rrugës në Bulqiz, fatmirësisht pa persona të lënduar edhe pse në gropa ka rënë edhe një mikrobus. Ne vjeme të tjera informacione, flasim për Guardia di Financën, e cila ka publikuar videon e ndjekjes në det të 2 skafistëve shqiptar të arrestuar pas aksionit antidrog mes 3 shteteve, ku ata hodhën në det të hapur rreth 2.2 ton marijuan të ndarë në 110 pako. Publikohen gjithashtu edhe identitetet e 2 skafistëve shqiptar nga Vlora. Mediat italiane kanë dhënë detaje të reja mbi aksionin antidrog mes 3 shteteve Shqipërisë, Italisë dhe Malit të Zi, ku sekuestruan rreth 2.2 ton marijuan, ndërsa në pranga kanë rënë 2 skafistë shqiptar. Guardia di Financa ka publikuar dhe videon e ndjekjes në ujërat italiane të 2 skafistëve dhe mësohet se operacioni për kapjen e tyre u kodua triton. U publikuan gjithashtu identitetet e 2 shqiptarëve të kapur. Ata janë të 2 nga Vlora, njëri me iniciale BB 42 vjeç dhe tjetri me iniciale JH 31 vjeç. Vlera e drogës nëse do shitej në treg kap shifrën 20 milion euro. Operacioni mes 3 shteteve për kapjen e gomones 9 metra me 3 motor nisi 2 ditë më parë. I ngarkuar me marijuan, mjeti lëndrues u nis nga Malizi, ndërsa u ndojt prej pothuajse 5 orësh nga policia shqiptare dhe ajo italiane, ku kap në det të hapur nga Guardia di Financia, Termoli dhe Barit. Gjatë ndjekjes trafikantët hodhën në det ngarkesën, duke bërë më të vështirë operacionin.
Përgjatë operacionit për shuarjen e zjarrit në malin e derjes në Shëngjesh të Tiranës ka mbetur i lënduar nën oficeri i batalionit special tetar Skënder Hidri. Ndërkohë, zjarri rrezikoi edhe disa banesa në Ardenitë e Vlorë. Gjatë operacionit për shuarjen e zjarrit në malin e derjes në Shëngjesh të Tiranës, ka mbetur i lënduar nën oficeri i batalionit special tetar Skënder Hidri. Sipas Ministrisë së Mbrojtjes, nën oficeri Hidri ka marrë lëndime në këmbë. Menjëherë, tetari Hidri u dërgua për ndihmë mjekësore në spital dhe gjendja e tij shëndetësore paraqitet e qëndrueshme. Gjithashtu, Ministria njofton se prej 2 ditësh për shuarjen e zjarrit në malin e derjes në Tiranë janë angazhuar rreth 50 efektiv të forcave të armatosura. Ndërkohë në Ardenizë dhe kolonjë të Lushnjës, 10 hektarë me sipërfaqe pyjore, ullishte dhe vreshtari janë përfshirë nga zjarri këtë të shtunë. Dyshohet se shkak është bërë një defekt në linjat e përcjellësve elektrik dhe më pas është përhapur nga era e fortë në drejtim të fshatit Ardenizë, kolonjë e Verri. Zjarfiksit në vendngjarje kanë pasur të vështirë shuarjen e flakëve për shkak të terrenit të thyer. Vetëm me mjete rrethanore dhe me puset e shpuara nga vetë banorët e zonës janë mbajtur larg flakëve disa banesa që rrezikonin të diqeshin. Ka banesa ku afër? Ka banesa, ja, ku janë banesa brenda. Për parti. Çfarë bëjmë ja, do përballojmë me mjetet primitive, nuk i ndal me lopada me. Çu do përballojmë me këtu? Po neve nuk kemi rrugë akoma. S'kemi rrugë, nuk hynë zjarfiksia. 3 metra rrugë. E shturbë. Situata ishte e vështirë edhe për shkak të pranisë së municioneve në këtë zonë, kryesisht të kalibrit të vogël dhe granata të pashpërthyera të shpërndara kudo që nga viti mbrapsht 1997, vetë banorët e zonës rendin për të shpëtuar nga kjo situatë. Masivi pyjor në Ardenizë dhe sipërfaqe të konsiderueshme me frutikulturë vijojnë të jenë nën pushtetin e zjarrit. Ndërkohë disa banesa u rrezikuan edhe në një lagje të Vlorës, por ndërhyrja e forcave zjarfikse bëri të mundur shuarjen e flakëve. Zjarri dyshohet i qëllimshëm. Arrestohet një 41 vjeçar i cili kishte grabitur me armë disa pika karburantesh brenda 3 ditëve në Peqin, Maminas e Rogozhin. Policia shpërndan edhe pamjet ku 41 vjeçari vetëm kërcënonte me pistolet punonjësit e pikave të karburantit dhe ju merrte atyre xhiro ditore. Ishte kthyer në tmerrin e pikave të karburantit duke kryer 7 grabitje me armë brenda 3 ditëve. Arrestohet 41 vjeçari nga ura vajgurore. Alex Prifti u arrestua këtë të shtunë në Durrës dhe rezulton se në datën 1 gusht, rreth orës 22 të natës, ka grabitur në kërcënimin e armës një pikë karburanti në fshatin Portës në Fier, duke marrë xhiron ditore. Në datën 2 gusht ka tentuar të grabisë një argjendari në Lushnje, por nuk i ka shkuar dhe aq mirë pas rezistencës së pronarëve dhe ka ikur duar bosh. Po në datën 2 gusht, sërish në kërcënimin e armës ka tentuar të vjedhë një pikë karburanti në qytetin e Corrikut, e me që nuk i shkoi mirë dhe këtë herë ka provuar sërish në datën 3 gusht, rreth orës 22:15 minuta, në një pikë karburanti në Maminas. Këtë herë në kërcënimin e armës ka arritur të marrë xhiron ditore të karburantit, por 41 vjeçari nuk është ndalur as të nesërmen, duke grabitur në pak minuta 3 pika karburantit të tjera. Në Peqin i kanë mjaftuar 5 minuta, ku me armë në dorë rreth orës 5 e 8 minuta grabiti karburanti në fshatin Bardhas. Vetëm 5 minuta më vonë ka grabitur dhe një tjetër karburant në fshatin Karin, po në Peqin. Por aventura e rrezikshme ka vijuar. Në 5:25 minuta ka vjedhur me dhunën kërcënimin e armës një tjetër pikë karburanti në Rogozhin. Nga hetimet e kryera rezulton se autori i këtyre veprave penale në momentin e kryerjes së grabitjeve, targat e automjetit i mbulonte me shirit natriban me qëllim që të mos identifikohej. Gjithashtu në datën 26 qershor, së bashku me vëllain e tij, ka kërcënuar për marrje pasurie një person në Berat, por aktiviteti kriminal i 41 vjeçarit shtrihet edhe jashtë vendit. Ai rezulton me precedent penal në Itali, Belgjik dhe Greqi. Një 13 vjeçar nga Mitrovica i cili ndodhej në Velipoj me pushime ka humbur jetën tragjikisht mesditën e së shtunës në ujërat e Adriatikut. Sipas uniformave blu, 13 vjeçari me iniciale LI është mbytur në ujë. Të afërmit dhe të pranishmit kanë njoftuar menjëherë policinë dhe autoambulancën, të cilat edhe pse mbërritën menjëherë në vendngjarje, me gjithë përpjekjet nuk arritën t'i vinë në ndihmë.
Ekipi mjekësor dhe policia po kryejnë veprime hetimore për sqarimin e plotë të rrethanave të ngjarjes. Ardhja për pushime në Shqipëri e bashkëgazetarëve tanë që jetojnë jashtë vendit ka shkaktuar shtim të trafikut nëpër rrugët kombëtare. Sipas specialistëve, në superstradën Fushkruj-Shkodër dhe Fushkruj-Tiranë, trafiku rëndohet për shkak se ato kanë vetëm 2 kursi dhe nuk mund ta përballojnë trafikun. Një trafik tepër i rënduar këtë fundjavë ka qenë në superstradën Fushkruj-Shkodër dhe Fushkruj-Tiranë. Ardhja e migrantëve me automjetet e tyre e ka rënduar jashtëmase trafikun, që her pas here bëhet tepër i bezdisshëm. Gjendja rëndohet jashtëmase sidomos në rrethrotullimin qendror, ku rrugët degëzohen drejt qyteteve të ndryshme, si në Tiranë, Shkodër, Durrës, e sidomos në drejtim të aeroportit të Rinasit, për ku udhëtojnë një numër i madh qytetarësh. Trafiku sjell edhe vonesa të mëdha për udhëtarët që u drejtohen plazheve të Shqipërisë dhe atyre jashtë vendit, pa harruar edhe ata që kanë urgjenca shëndetësore apo probleme të tjera. Specialistët e policisë rrugore thonë se shkaki i kësaj situate janë ardhja e migrantëve për pushime, por edhe superstradat me 2 korsi që nuk mund ta përballojnë këtë trafik. Këto superstrada, thon ata, duhet të ishin të paktën me 4 korsi. Po ashtu një gjendje e tillë e rënduar paraqitet edhe në qytetin e Fushkrujës, i cili her pas here paralizohet tërësisht nga trafiku, duke shkaktuar problem për kalimin e ambulancave dhe zjarfikësve. Policët Maqedonas dhe ata shqiptar patrullojnë së bashku aksin rrugor Sarand-Ksamil, edhe pse flasin gjuhë të huaj, drejtuesit e makinave i binden urdrave për të kontrolluar dokumentacionet apo bagazhet. Bashkëpunimi i shkëlqyer, kështu komentohet nga policia e shtetit, videoja e publikuar. Marrëveshja mes 2 vendeve, Shqipërisë dhe Maqedonisë, në fushën policore u nënshkruan në fillim të korrikut. Kjo pasi numri qytetarëve nga Maqedonia që vinë të pushojnë në Shqipëri përgjatë verës është rritur deri në atë pikë sa që Shqipëria i kërkoi policisë maqedonase të ndihmojë të patrullojë vend pushimet. Sipas marrëveshjes, policia maqedonase do ndihmojë jo vetëm për sigurinë rrugore, por edhe kundër krimit. Gjithashtu u caktua edhe kufiri jugor për patrullim, pasi Saranda vijon të jetë destinacioni preferuar për maqedonasit, por edhe për shkak të afërsisë së tij me ishullin grek dhe qendrën turistike të Korfuzit. Në këmbim, policia shqiptare do të ndihmojë në ruajtjen e rendit në qytetin turistik Maqedonas të Ohrit. Rehabilitimi rreth rrotullimit të zogut të zi do përfundojë në fillim të muajit shtator. Kryetari i bashkisë Erion Velia u shpreh se kjo është vetëm një ndërhyrje estetike e nevojshme për zonën, ndërsa trafikun e rënduar do ta shmangë një nënkalim që parashikohet të ndërtohet në sheshin Shqiponja. Në vjesht rreth rrotullimi i zogut të zi pritet të ketë një pamje tjetër. Ky është afati i kryebashkiakut për përfundimin e punimeve në këtë zonë të kryeqytetit. Kemi pasur një pellgatshë me bretkocash prej 2 vitesh, nuk mund të vazhdoj të jetë kjo një hyrje dinjitoze e Tiranës, kështu që do të ketë gjithashtu një mini park, e cila do të ketë një hapësirë qendrore për vendosjen e instalacioneve artistike, ndërkohë që pjesa tjetër do të ketë disa hapësira me ujë dhe me shatërvane dhe do të mbjellim dhe një bimësi shumë stinore, që të kemi mundësi që dhe në hyrje Tiranës kemi të njëjtin dinjitet që kemi në sheshin Skënderbej. Mezi pres që në një kohë rekord për disa javë ne të kemi një hyrje Tiranës që është po aq dinjitoze sa që hyrja e çdo shtëpie të qytetarëve të Tiranës. Kryetari i bashkisë lajmëroi edhe nisjen e një tjetër projekti, nënkalimin të sheshit Shqiponja, që sipas Erion Veliajt do t'i jap zgjidhje përfundimisht trafikut në një nga hyrjet kryesore të Tiranës. Do të fillojmë me nënkalimin tek sheshi Shqiponja, aty e kemi dhe nyjen më të madhe problematike dhe për sa kohë që zgjidhim atë të integruar me unazën e madhe të Tiranës, do të shikojmë se si do të sillet trafiku për një zgjidhje afatgjatë të zogut të zi. Në harkun kohor të 10 viteve, kjo është hera e tretë që rreth rrotullimi i zogut të zi ndryshon. Kjo zonë e Tiranës është kthyer shpesh në mollsheri mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Në vitin 2006, kur projekti mbi kalimin të zogut të zi, i hartuar nga kryebashkiaku i kohës Edi Rama, po shkonte drejt fundit, ai u prish nga të djathtë si një gabim urbanistik.
Ndërkohë që azil kërkuesit nga Shqipëria janë bërë një shqetësim i madh për vendet e BE-s që prej datës 1 gusht në pikat e kalimit kufitar ka mbërritur një urdhër i firmosur nga kreu i policisë së shtetit Haki Çako me qëllim forcimin e kontrollit në dalje nga kufiri shtetëror. Çako ka renditur plot 14 kushte që duhet të plotësojë kushdo që ka dëshirë të hyjë në vendet e Bashkimit Evropian. Shqipëria ka forcuar kontrollet në kufi për çdo shtetat së saj që kërkon të vizitojnë një nga vendet e Bashkimit Evropian. Për këtë çështje drejtori i përgjithshëm i policisë, Haki Çako, ka firmosur një urdhër që duhet të zbatohet në çdo pikë doganore të Shqipërisë. Kushdo që dëshiron të hyjë në një nga vendet e BE-s, do duhet të ketë me vete të shkruar adresën e saktë të akomodimit, si dhe ftesën e pritësit. Në të do duhet të jenë të shprehura qartë kontaktet e pritësit, si dhe deklaratën e tij që merr përsipër sigurinë tuaj për periudhën që deklaroni se do të qëndroni në një nga vendet e Bashkimit Evropian. Personat që nuk udhtojnë me mjetet e tyre duhet të kenë të prerë dhe biletën e kthimit në Shqipëri. Një kërkesë e rëndësishme është dhe deklarimi i depozitës financiare. Në rast se një nga kushtet nuk do të plotësohet, atëherë udhëtari nuk do të lejohet të kalojë në vendet e BE-s. Në bazë të ligjit për lëvizjen e lirë, një person nuk mund të qëndrojë më shumë se 3 muaj dhe jo më shumë se 90 ditë në një vit. Në rast se ky kusht do të shkelet, atëherë personit i hiqet e drejta të vizitojë në të ardhmen një nga vendet e BE-s. Duket se udhëzimi i Çakos ka ardhur pas shtimit të numrit të shqiptarëve që kërkojnë azil në vendet e BE-s. Një 1140 shqiptar kanë aplikuar për azil në Francë vetëm vitin e kaluar. Në një intervistë për mediat, ministri i brendshëm francez Colomb deklaroi se shanset për azil janë 0 dhe se ata do depërtohen menjëherë. Ministri i brendshëm francez Gerard Colomb deklaroi në një intervistë për mediat franceze se 20% e kërkesave për azil vijnë nga Shqipëria. Vetëm gjatë vitit 2016, 1140 shqiptar kanë bërë aplikim për azil në Francë. Ministri i brendshëm përsëriti edhe një herë nevojën për të dhënë zgjidhje sa më shpejt kërkesave për azil, duke bërë të qartë se shanset për azil kërkuesi do jenë 0, kur tha se refugjatët duhet të mirëpriten dhe emigrantët ekonomik duhet të deportohen menjëherë. Vetë qeveria franceze, përmendi ai gjatë prezantimit të planit për emigracion në 12 korrik, ka bërë dallimin e qartë mes azil kërkuesve dhe emigrantëve. Edhe sondazhet e fundit dëshmojnë se francezët janë shumë të ngurtë në pranimin e emigrantëve ekonomik. Ne mirëpresim ata që vijnë nga lufta dhe persekutimi, por jo emigrantët që kërkojnë punë, tha Colomb. Ai tha se Franca do krijojë 3500 vende të tjera strehimi në vitin 2018 për të përgjigjur vullnetit të presidentit Emmanuel Macron për të mos parë asnjëri në rrugë. Ne jemi duke punuar në një projekt ligj që do reduktojë në 6 muaj procedurën e ekzaminimit të azilit, por dhe të mundsojë një luftë më efektive kundër emigracionit të palishëm, shtoi Colomb. Shkojmë tani në publicitet, rikthehemi pas pak. Rikthehemi sërish në transmetim të drejt për drejt, vijemi të tjera informacione. Shefja operacionit ndërkombëtar të monitorimit Henovefa Ruiz Calavera deklaron se krijimi i trupave të gjyqësorit është kyç për zbatimin e reformës në drejtësi në Shqipëri. Përmes një statusi në Twitter, spanjollja Henovefa Ruiz Calavera shprehet se ka dorëzuar në kuvend rekomandimet për kandidatët e avokatisë për Këshillin e Lartë të Prokurorisë, ndërsa pak më parë është zgjedhur edhe në krye të komisionit të kualifikimit të vettingut edhe Genta Bungo dhe Natasha Mulaj në krye të kolegjit të apelimit. Deri në muajin tetor pritet që të ngrihen plotësisht organet e sistemit të ri të drejtësisë në Shqipëri me mbikëqyrjen e ONM-s, operacionin ndërkombëtar të monitorimit. Kryeministri Edi Rama ka publikuar këtë të shtunë raportin me problemet e ngritura nga banorët e Dibrës. Në këtë raport janë renditur 10 problemet që sipas banorëve të Dibrës kërkojnë zgjidhje të menjëhershme. Problemi kryesor i dal nga dëgjesat është infrastruktura, veçanërisht rruga nacionale Peshkopi-Tiranë. Më pas vjen mungesa ujit të pishëm, kanalizime të ujrave të zeza dhe kanalet vaditës. Në listën e 10 problemeve janë renditur edhe papunësia, mungesa e mjekëve specialist, problemet me tokën dhe investimet në zonat rurale. Por ajo që tërheq vëmendje në listën e problemeve të paraqitura nga Rama, bazuar të raportit të dëgjesave, është shqetësimi i banorëve për politizimin e administratës dhe pengesat që kanë hasur nga koalicioni me LSI-n dhe PD-n në këtë qark.
Në Dibër, kryeministrit Rama i është kërkuar edhe riorganizim i Partisë Socialiste. Agjencia ndërkombëtare e vlerësimit të kredive Moody's afirmon nivelin B1 të ekonomisë shqiptare. Raporti vlerëson përpjekjet për ruajtjen e qëndrueshmërisë së saj dhe progresin në konsolidimin fiskal. Agjencia sheh me shqetësim nivelin e lartë të borxhit publik dhe parashikon se këtë vit rritja ekonomike do të jetë 3.6%. Agjencia ndërkombëtare e vlerësimit të kredive Moody's ka konfirmuar qëndrueshmërinë e ekonomisë shqiptare dhe ruajtjen e nivelit B1 të saj. Agjencia jep dhe arsyet e ruajtjes së kësaj qëndrueshmërie, kundër më kryesore renditet progresi në konsolidimin fiskal, kryerja e reformave strukturore ekonomike dhe ndërtimi i kapaciteteve të institucioneve. Moody's vlerëson me shqetësim nivelin ende të lartë të borxhit publik, i konfirmuar tashmë në 70% të prodhimit të brendshëm bruto, nga 62.1% që ishte në vitin 2012, kërkesën e lartë të huamarrjes afër 20% të PBB-s, faktor që si shpreh agjencia kufizojnë fuqinë fiskale të vendit. Deficiti fiskal u reduktua në 1.85% të prodhimit të brendshëm bruto në 2016 nga 5.2% që ishte në 2014. Përmirësim më shënuar në mbledhjen e të ardhurave, por megjithatë Shqipëria qëndron ende larg vendeve të rajonit. Reformat në sektorin e energjisë elektrike kanë përmirësuar pozicionin e ndërmarrjeve energjetike shtetërore, por sipas raportit Shqipëria mbetet e ekspozuar ndaj goditjeve të jashtme, përfshi edhe kushtet e motit. Kjo pasi sektorët kyç si bujqësia dhe energjia elektrike varen më së shumti nga burimet hidrike. Sipas parashikimeve të Moody's, rritja ekonomike e Shqipërisë në vitin 2017 pritet të jetë 3.6% kundrejt 3.4% që ishte në vitin 2016, ndërsa vitin e ardhshëm parashikohet rritje ekonomike 3.8%. Sipas Meteoalb, në vend vijon dominimi i motit të kthjellët dhe shumë të nxehtë, situatë që do mbetet e tillë deri të martën, kur priten vranësira dhe shira të përkohshëm, kryesisht në zonat malore. Po ashtu të martën pritet edhe një rënje temperaturave me rreth 2 gradë Celsius. Këto kushte atmosferike do të vijojnë deri të premten kur i kthehen kthjellimet, ndërsa temperaturat do të bien me 3 apo 4 gradë Celsius, ndërkohë specialistët e Meteoalb thonë se deri të hënën mbetemi me kthjellimet dhe temperatura të larta, ku termometri do të shënojë deri në 40 gradë Celsius, ndërsa të martën do të ndihet një rënje e lehtë si pasojë e vranësirave dhe shirave të dobët. Ana tjetër të premten do ketë sërish kthjellime dhe rënje të ndjeshme të temperaturave që do t'i çojnë vlera termike jo më shumë se 35 gradë Celsius. Thatësira do vijojë edhe përgjatë vjeshtës, ndaj duhet të përgatitemi që të jemi në pritje të nëntorit, që toka të ngopet me lagështirë. Një ditë pas denoncimit të abonentes Dava Gjoni, e cila pretendon se po mbi faturohet nga OSHE e Pukës, ka reaguar kjo e fundit. Kreu lokal i OSHE-s Ndue Nikolli në reagimin e tij lidhur me këtë rast bën të ditur se abonentja në fjalë nuk është mbi faturuar asnjë kilovat, ndërsa lidhur me kërcënimet që pretendon ajo, OSHE bën të ditur se nëse vërtetohet një fakt i tillë, do të merren masa. Një ditë pas denoncimit të Dava Gjonit, e cila pretendon se është mbifaturuar nga OSHE, e sfundmi po kërcënohet nga punonjësit e kësaj të fundit, ka reaguar dhe operatori shpërndarjes së energjisë elektrike. Drejtori i OSHE në Puk Ndue Nikolli thotë se operatori i shpërndarjes ka kryer të gjithë veprimet ligjore ndaj dhe matës si abonentes Dava Gjoni nuk ka mbifaturim siç pretendohet. Ka bërë angimimet dhe kam mësuar grupet e punës së fusharësit. Kam mësuar Tragen, kam mësuar grupin e ekspertëve që ka ardhur nga Shkodra, kam mësuar grupin e ekspertëve nga Tirana dhe të gjitha kanë konstatuar se matësi është në rregull dhe nuk ka asnjë kilovat të mbifatuar. Dhe kjo është e vërtetuar edhe sot me faktin dhe këto momente që unë flas, në qoftë se zgjenet 1 kilovat, se është i mbifatuar ti abonenti, unë atëherë do mbaj përgjegjësi reagimi nga puna, por edhe përgjegjësi ligjore që përgjigjen ligjërisht për këtë veprim. Dakor, me ç'të drejtë realisht punonjësit tuaj kërcënojnë një abonente? Unë nuk jam ajo ka të injizuar. Unë nuk jam mendimi se kanë bërë presione. Ajo mund të ketë marrë presione, por unë di se atë punonjësit e mi janë mundur të shpjegojnë, të argumentojnë me fakte, me gjëra, kurse ajo për punarzi ajo bërtisë me këtë zanin. Që unë i thosh atë janë zyrë, ta ulim zanin, flasim me argumente, me fakte, nëse zbinesh ti me këto. Atëherë kanë një grup tjetër, një grup tjetër më specializuar.
Nikolli shprehet mëtej se nëse e vërtetohen kërcenimet për të cilët pretendon zonja, atëherë punonjësit do të mbajnë përgjegjësi deri në largimin nga puna. Ai punonjës që nuk përgjigjet mëna normave, mëna rregullave, çdo abonenti është i detruar se të folën me zotun, jo me zonë, ai do përgjigjet i drejtë deri në largim. Kreu i OSHE gjatë reagimit lidhur me rastin e abonentes Dava Gjoni, bëri të ditur dhe të gjithë korespondencën me atë personalisht me prokurorinë si dhe aktet e kontrolleve të ushtruara pas ankesës së bërë nga abonentja, e cila pretendon se po vidhet përmes mbifaturimit nga OSHE, ndërsa drejtuesit e kësaj të fundit pohojnë të kundërten përmes fakteve zyrtare. Dhe ja ku janë përgjigjet që janë kthyer, që thotë s'kam sa kthyer si përgjigje. Ja ku është edhe prokuroria që ka kërkuar materiale, që ka bërë denancim prokurori dhe kthyi përgjigja. Ja ku është edhe përgjigja që kthyi prokurorisë dhe prokuroria ka pushuar çështën të pabazuar dhe s'kishte asnjë drejt duke i dhënë drejt OSHE-s për gjitha veprimet që ka kryer në ligj.